Pas sukseseve në mundje dhe në atletik, sportistët e Tiranës vijojnë të dhurojnë rezultate të larta në garat ndërkombëtare për Shqipërinë. Këtë fundjavë, skiatorja e talentuar Lara Kulturi, që garon për Shqipërinë, arriti të kualifikohet në finalen e slalomit gigant në Solden. Skiatorja që përfaqësoi ngjyrat kuqezi është renditur e 16-a në etapën inauguruese. Ndalesa e radhës është më 16 nëntor në Levi. Në mbështetje të sportiste së re, kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, tha se vëmendja ndaj sportistëve po jep rezultatet e pritshme. Fakt e filluam këtë verë në Paris, ku dy mundësi tanë sollët medalit e para. Jam shumë i lumtur sot që mbështetja e Bashkisë së Tiranës me larën, me kampioneshën tonë, e ka çuar atë në më të mirat e botës, 16 më të mirat e botës. Ki parasysh që Lara është gjysma e moshës së më të mirave të botës. Këtë do thotë që gjitha ardhja është përpara, dhe ne jam shumë i lumtur që politika tona sportive të Shqipërisë, e sidomos Bashkisë së Tiranës, na ka nderuar me këtë fitore. Kjo arritje e Lara Kulturit është një tjetër dëshmi e përkushtimit të sportistëve të rinj.